Quindi youtuber, quindi gamer, mi start Game Cost TV. Ure o vetsi, jem shtu me Arbrin, me Kletin, me Gakon, me Eronin. Edhe një djall. Zdia zret që shko emnin. Fatos. Fatona. Fatos. Fatos. Oh. Oho. A e kena lujt qëta jo? Boni me ti si e të lujt, ti e të lujt vova, qka e të lujt ti? World of Warcraft. Mirë pja bon. Vesh më sungut një ka dalë dalë. Unë të mendu. Barbara, shkojmë një për video ne. Oooo! A di që adoni me bo këtu? Qëraj, hypi, dikush hypi. Faturi, a faturës tja, që pa te. Qaj djali po flekin këto, a? Shkruj koment ti që aty faton. Mo! Mo, mare! Ku qa bona e? Mo, ku ku e? Këto a po lunja? Aaa. Që tu jena në Maze Bank. Tu ni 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 kur del pi ujit aty me atë krokodilin e. Ooo, rruju ti, që shë pa temin kjo fatos, rruju se jëmë të ardhë, me shpicit madhe. Oho, oho. Arrove, a? A ne bëllë mirja bune. Po, zhjumë që. A, arrove, shë dune. Këtu, ku jo mune tash? Këtë qullë në bune. A e kaloja e kjo djali, e kjo djali po dika ko ka konkurenti fort kjo djali. Mo! Mo mëre! E kuku e s'ka shansa me kime akuma qëta. Pse bre s'ka shansa, kua krejt ka shansa veç mu së dërzot djali i ri po dërzot. Se bre po, se bre qështu në me nervoz po luni, pse? Djali i ri po bëhet nervoz bur. O, mësi haq ato qipsa, e! Ej! A? Dali mora to kese kusho t'u i qece myti. Po qipsa ma t'a shkëve. O, dikusht. Oino, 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 oino. Hamburger, bu, mo! A e kapa, mirja buna që e kapa. Hamburger letës po hana? Kapa me dora me lëm. A, po, një me ti ekspert që su për qëto sendre. Aha, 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 aha. Fak bre. Qo bo, më sungut një. Kjo do ndurim pak, ka e dini? Kjo do ndurim pak, kjo djali, kjo djali që po luj ka meneve, s'pas ka durim. Qështu që... Durimin e ka gjatë miqës. Po. Ku duhet veç ta këqyjim qëtu? Po, shta, mirë. Ka pe checkpointin, mangë. Shoj mërë bunë, mos shoj mërë. Ka do, ale, kletë, ka do. Shoj burë zë bëndin ku i shqit këtu. Po dhe. Po dhe. Ha! Yes! A e kalu, Warburg! Bravo, Warburg! Jo! Kuku ka jëmë të shku, kështu. A? Ooo! Me asi tri rota mba, sa? Që ti djarit pingutet kur polun me mu. Hada, du më kalu. Pse se keni në grupat djallin? Sko mi... Sko mic! Sko mic? Cic mic! Nuk ka mikrofon djalli. Okej. U duhet tash. Par gjusët telefonit. Qa, shtu fryje, bab. Fryje se qëto me i zbanka na i kem vjedhe, i kem... Shkatruaj, i kem qa.
Roma po. Ate mo, ku o finishi? Ku o finishi? Edhe në fund të lujt Xbox ato? Po. Neve na vin finishi që tu qe. Finish. Pesha njerin të mord. A ka ma qek po inta. Ka ka i fort kjo djall. Ku duhet mëre? Dhe e ki sigur. O mo! Mo ku di qa e! O, krejt kështu jëm. Ohoho. Qërë mëre, kjo djali ko ka ekspert. Kjo djali pe luj ka. Se është për shijet. Ku do më kalu tashën që ka finishi. Mo banderenin! Qka dreshin ka bo kështu të kjo njerë? E hongra banderen! Ka jeni ju zemat e mi? Oni jam të aja banije sa që është të ndërtu që është 800 vjetë. Jo ma. Halo së ndërtu, ha? Ja. Po paleje. Dërte paleje po getë. Po dhe? Ko kjo finish më vlo? Që? Për pak në zoni kjo ideali e. Amo e, që që shumë. Komento ti, zamar, komento. Bravo. A, do u këthy me garen e dytë. Mon qilja, da që shumë thirkja, e ka lidzu di kusha jo? Jo, për jo, la vaj. Se lidzoj kur kusha ish, mirë pra, ju falet. Bir? Ju falet. I falet në bir. Oho. Oh. Naj, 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 knojra! Hehehe. E parumbër. Ku, me të knojsh, ku shë kjo, mëso opet qaj djali? O, veç mëso pëthuj se që kjo, që kjo jumpi. Ku? Ka përce, fluturo. Mdo këtë se ka përceva. Uuuu! Bravo! Bravo! Që rekledja? Bravissima! Që ta shipes t'ju në tom ka luta, ka dole më vlo, ka rend këtu! A, ndia konga në kësë luje! A, ki marë kjerën në mëta, përgjata unë i më ram t'i për fërë që së kam jetë qëka! Pse? Që me bo që raj zëtnija që shukaj jetë që e kjera, që koj! Zëntorno. Zeta u duf me mshirë, milion njëjtë. Ko? A, kërë ka marrë që zi custom cars, ha? Mo, mës mu këthe! Mo, mës mu këthe! Ku i mram ti? Ska dete dhe kjo pjesë e lojës është. Ja u fut shak kjepër. O, qa kena e qa po shohun e... Hajtë se kom kohë mi unë zonë, halo. Po ku... Qa ki qa po ku katë? A ka farë wall ride-i? Po, po më dohë. Ha, dade, bini, bini. Bini, bini. Qa një ka vetë se kalova? Ku, bom, bom, që është po bëni... E, jëmë t'u ofru. Shumë pishkoj ka zëndorë në që ati idealit mërë vlo, që i ka bo që ai ideali. Qërë ka shku e... S'bon qitë një Xbox. A, dhe shim, e, shim, ju du, a? A, deshte me mështy, a? Se mbudala ta që i ka nënë që të në kontë. Ej, që që keni bo asa jo, s'ka me marë hasburë mas. Po, dhe s'pët si. Se këm bo une, vetë është mapi qështu. Ku... Që është po fluturon e... Ngullu mëre, thuj që ati djali t'arë për detë ngullet bërë një? E
Ron, që e të lujti Vova? World of Warcraft. World of Warcraft. Ku... Ma për interesant, qëra tjenë fund që është e... Ku duhet me shkutash? Apo ndjetë muzika? Ja, ja, si më të ndi. Ja. Jo, ha? Qëfar sa ndi, po? Si copyright tani. Ja, ja, së pëndjet. Jo, mërë, është kjo muzika lojës është? Ka, ka. Ka shkuaj djali mërë burë. Që për shëtë të fluturu. Ngullu dika zemra e me se më të ardhë. O shpirt jem ngullu dika. Mos prita. Për jaranin. Ja, kryj, hecjaj, unë të fluturuaj. Ka jeni jo, jeni të fluturu? O, i kom ofër. I kom ofër njerëzit une. Kledi ka jeti, kledi. Kledi, mundet kukue. Aha, e qëtu pak... Kledi. E qëtu pak mundet mu kon zërë. T'jepim qështu që e unash. Mos bim. I pes t'je i kuku. Ska dhe? Ka të thashtë se... Ku, sa i madhe, që kjo mape e... Që first po mdel. Po që far first? Koko! Qa ki? Arber. Rash mu je. A, që shekon në zonë. Që të kthej se... Aha, dhe ure. Aha? E di, e di që ishë. Shumë shpejt edhe mire, kom të... Mo! Mo më zbjerë poshta mëne! O, o, ju... Rik vërtë qajën. Që e ta shë e? Ku rosht nuk e? Qka tash? Qësht tash? Këthe u mërë ta? A qëtu Coca-Cola dhe aj? Aaaa... E, unë e se kom ditë se kjo... Aha, i shalo ngull qaj që ty. Po, ngull. Hadi se kom shans tash mërë të kalu. Mo! Shtyje me si, shtyje. Mo! Mo! Rosh! Ku? Ku mërë me shtyje në në kontaktosh? Hajde. Ooooo! Qërë bafsej! Ku, për pak jëmë kontë e në zone e ishë. O shku lërgë. Ka jeni ju? Qërë edhe nëllë kreqë. Qa mërë lëhë kjo mapë që ka që gotë? Kur map ma të gotë s'kom lujta? Pasha zotën kur map ma të gotë s'kom lujt një teme. A, mdo këtë pesho së ngull a i dika. Qa e dis, e dita së ngull. Ta shë ngull në dhune se si më ka di ku. Qa u bo më vlo kështu. Aha, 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 e kuptova, e kuptova. A bon këtona, ja. Qëre, ja. Qëre, kaloja e. Dhe në fucking... O, ma... Ma se shumë... Qërë ma gogjen këtu... Ma në balkon! Ku jom i kështu? Dritau, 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 dritau! Jepi! Që më kalej goga, pasha zotër më kalej! Prita ty që nëm! Që o bo kështu mërë? Anë, anë! Ku? Anë, anë, pipip! Qëvar ma pjej? Dy herë e po ta shansën me kalua djale dhe... Paq. Shansë e obre që shko. Bra. Eksploto e. Nuk munon që pak, ha? A duhet me këtësy vla këtu? Duhet me burtash? Që? Uwe... Mo më se ekspedo? Uwe... Mo, kumbeta! Kumbeta në qosh!
Mo mbetan qëshi! Gagualja si arë këto na? Jo. Po është zote? Jo, jo! Jo! Rarë bre! Mami! Alo, e! Po është zote, qështu duhet me kap që të finish mos bajgare? Qëqë? Bravo! 5 second, please! U këthy me garen e tret! I kena kontaktash edhe jo kjeret me... Kësi, kostum, ja. I kena kështu thjeshta, ton. Boni siren edhe... I shala kini fat... S'kom që kam ju thonë tjetër. Qa ashtu, falim derit, hajde me. Ku ndale mor vlohune? Qa ashtu, falim derit. Ademo... Kush është ta që i pari, o peta ja? Po dhe? Qysh mor vla për delaj djali i pari qëtu që gjithë? Qa ka qa kjo ongër kështu e? Ka ongër fat? Kjo strëvec në ka ongër fat? Kleo peta e qipi. Ikë për burë orda që të bëllë. Aaaa. Që më në ali që ka bëllë? Shra. Ha! Ku tash me i këto? Ku po në ashtin e? Ku tonë këto qek po in të e? Pse mërë vlonë me anale shpicin? Qa u bo mërë që shto? Hindi ka burë. Ungulla, putaj! Ku ka po në ashtin që ka u bo mërë vlonë kështu? Herë po ndalin do sen dhe herës po ndalin zdi që ka burë. A dhe isha langullit kjo djallë. Ku ka jem të shku mërvla? Qysh mërvla i treti une, i dyti jem. Ngullu mërë mërë di kamerë, qëfar fati ka kjoj, ngullu di kamerë. Së ka të më ngullë vatë kjoj. Prej nati së ka të më ngullë. A thutia i kalu, a bova kisi i kalu të kjo djallë i kreqë mo? A, dhe se e kom pak qëtu ofër e kom. Ku e eksplodova, ej? Më zbaj gare, a o petar për ti të në fëpë të më kona? Bo, e qa kime bo, e qështu jetat të në. Mo! Mo! Mo, qëfar gabimi kom bo, ej? A e bol shë gjeta për ma pon këto, na unë të dasht. Mu bo kishe i meqen, po dalë tjetër unë. Ku... Për cilëni shëgjeta, se më bo mosu për cilë shëgjeta... Kuku... Veç mosu më thuj se është najrë kjo? Ja, s'ko ka. Turururururur... U shukoh të roni. A u dolla? Ja. A pet e shtu dolla e. Shumë ki qef me eksplodu t'i kohë është fundit, a? Për s'ka dert, është pjesë e lozë, ba të na nuk i dhonëm që i eksplodon ti. Tash, ku me shku tash? A posht. Ku du shko, qërë kjo djali jo ka këthe, diqka ka bot këtu. Ku qëfar ma pe... E kjo ti zët nija? Ha, më qiti. Puta! Më qiti rjeti, ej. Në kryva. Ku pat më qiti, ej. Ku më qiti, ej. Shoko mërmendje si u ka pëlqit që kjo vita. Ma sërë me më shëllë, lajkë, komentë dhe shijem i të nashme, kumë që.